Zemra më dhemb, vajza nga Afganistani publikon fotot dhe tregon historinë rënqetëse të familjes së saj. Mama e ime iku nga lufta 9 muajsh e shtatzan. Një vajzë afgane e cila ka arritur të jetojë lirë në Kanada fal sakrificës së prindërve të saj, ka publikuar disa foto që dëshmojnë një realitet krejt të ndryshëm nga ajo që ofron sot Afganistani. Fotografitë e saj familjare gjenden lehtësisht në një album grek. Në to shihen njerëz të buzëqeshur, të veshur sipas modës së kohës për të shijuar jetën e lirë. Ata vijnë nga Afganistani, i cili me sundimin e talebanëve duket se po hyn në epokën më të errët për vajzat dhe gratë sipas dëshmisë së një gruaje afgane që ka fatin të jetojë lirë në Kanada fal vetmohimit të prindërve të saj, të cilët u bën refugjat në fazën më të vështirë të jetës së tyre. Sadia Batie, me profesion dietologe, tregon historinë tronditëse të familjes së saj në një post të ri në Instagram. Zemra më dhem për Afganistanin. Unë jam e vogla nga tre vajzat, vajza e çiftit afgan që rrezikuan jetën dhe u aratisën nga dheu i tyre i dashur gjatë luftës së vitit 1979. Në atë kohë nëna ime ishte 9 muajsh e shtatzan me fëmijën e tyre të parë. Në të kaluarën, Afganistani ishte një vend i bukur. Sipas historive që më tregojnë prindrit e mi, ishte një kom për parimtar. Nëna ime shkoi në shkollë, zgjodhi me kë donte të martohej. Madje edhe sot e admiroj ndjenjën e stilit që ajo kishte atëherë. Por tani talebanët kanë marrë gjithçka nën kontroll. Është fillimi i kohës më të errët për familjet dhe veçanërisht vajzat dhe gratë e Afganistanit. Ato do të jenë të privuara nga të drejtat e tyre, do të detyrohen të martohen, do të pengohen të dalin nga shtëpia nëse ata nuk janë të shoqëruar nga një mashkull, antar i familjes së tyre. Do të jenë të detyruara të veshin burka, do të pengohen të shkojnë në shkollë. Mund ta imagjinoni si është? Thjesht, fillimi një epoke më të errët për vajzat e gratë. Ato do të jenë të privuara nga të drejtat e tyre, do të detyrohen të martohen. Nëse prindrit e mi nuk do të kishin qenë në gjendje të largoheshin nga vendi, unë dhe motrat e mia do të ishim mes atyre vajzave sot. Të kemi frikë për jetën tonë, për fëmijët tanë, për të ardhmen tonë. Shpresoj që vendet e tjera të vazhdojnë të ofrojnë një rrugdalje dhe azil për familjet nga Afganistani. Ato kanë të drejta si gjithë të tjerët. Ato kërkojnë liri dhe siguri si gjithë të tjerët. Ata janë njerëz të mirë, të ndjeshëm, bujar. Shpresoj që Afganistani të bëhet vendi bukur që ishte dikur. Ai meriton diçka më të mirë. Njerëzit e tij meritojnë diçka më të mirë.